Në ekonomi ka vënë teori, e vërtetuar tashmë se 1 dollar publik i investuar në ekonomi shoqërohet me të paktën 5 dollar të hedhur në qarkullim nga aparati jo publike. Në vitin 2022, qeveria do të shpenzojë rreth 5.1 miliard euro me një rritje vjetore 5% nga një vit më parë. Dy fishi kësaj shume pretendohet se do të jetë pjesë e investimeve të përgjithshme në ekonomi në vitin që vjen. Edhe pse parashikohet një grumbullim për 384 milionë euro më shumë i taksave dhe tatimeve në vitin që vjen, Ligji Buxhetit 2022 planifikon të injektojë në ekonomi një shumë prej 637 miliard tekësh, 5% më lart se viti 2021 ose 75% më lart se shpenzimet buxhetore të vitit 2010. Si Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Ministri i Financave bën të ditur se do të fillojë zbatimi një strategjie të shëndoshë të ardhurave, e cila parashikon heqjen e peshimeve fiskale. Investimet publike për vitin 2022 janë planifikuar në masën 6.4% prodhimit brendshëm bruto ose 119.1 miliard lekë, duke përfshirë këtu dhe fondin e ndërtimit në shumën 20 miliard lekë, si dhe transfertën kapitale për fondin e shpronësimeve me 1.8 miliard lekë. Ashtu si në vitin 2021, edhe në vitin 2022 do të ketë përparësi financimi projekteve në vazhdim, raportoi Ministri i Financave. Në 4 vitet e fundit, investimet publike kanë kaluar shifrën e 5 miliard eurove. Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, pas një periudhe kontraktimi me 4% në vitin 2020, ekonomia po ngrihet fuqishëm me rritje të parashikuar prej 7.8% në vitin 2021. Ndërsa sipas Bankës së Shqipërisë, të gjithë sektorët kanë arritur nivelet e para pandemisë, madje sektori industrial dhe ndërtimi janë përshpejtuar. Në përmirësimet e konsumit dhe investimet private që janë mbështetur nga rritja e optimizmit dhe kreditimit. Pozitivisht, kanë ndikuar dhe investimet publike. Viti që vjen duket se do të shkojë në këtë trend parashikuar edhe nga ekspertë vendese tuaj. Kjo është lista e investimeve publike për vitin që vjen. Përfundimi i rrugës së Arbrit, ndërtimi i rrugës Milot Balldren, përfundimi i rrugës Milot Morin, ndërtimi i tuneli i Llogaras, ndërtimi në rrugës Orikum Dukat, bypass porti jahteve, përfundimi i punimeve në rrugën Kardhiq Delvin, Unaza e Tiranës, aeroporti i Vlorës dhe Sarandës, segmenti e kurudhor Tiran-Durrës, si dhe ndërtimi i linjës së re e kurudhore Tiran-Rinas, ndërtimi i marinave në Durrës, Vlorë dhe Sarandë, portet e mallrave në Durrës dhe Vlorë. Skavica, përveç gjenerimit dhe optimizim i përdorimit të kaskadës së Drinit, investimet fotovoltaike dhe eolike e tjerë.